Bashkimi Demokratik për Integrim ka reaguar ndaj refuzimit për organizimin e provimit të jurisprudencës në gjuhën shqipe, duke e cilësuar si rast me elemente të përgjegjësisë penale. Refuzimi për organizimin e provimit të jurisprudencës në gjuhën shqipe nuk është vetëm shkelje administrative. Në këtë fazë kemi elemente të përgjegjësisë penale, thon të tjerat nga BDI. Refuzimi për organizimin e provimit të jurisprudencës në gjuhën shqipe nuk është vetëm shkelje administrative. Në këtë fazë kemi elemente të përgjegjësisë penale. Pengimi i zbatimit të ligjit për përdorimin e gjuhëve nga ana e Ministrisë së Drejtësisë dhe personave përgjegjës përban bazë për përgjegjësi penale për keqpërdorim të pozitës dhe autorizim zyrtar. Sipas kodit penal, kur një zyrtar publik me vetdije nuk zbaton ligjin dhe u mohon qytetarëve një të drejtë të garantuar. Gjithashtu, mosveprimi i qëllimshëm për zbatimin e ligjit dhe krijimi i praktikës përjashtuese ndaj gjuhës shqipe përmban elemente të moskryerjes së detyrës zyrtare. Kur një organ shtetëror refuzon të veprojë dhe pse ka detyrim ligjor të qartë. Për më tepër, kjo situatë po prodhon pasoja serioze shoqërore. Mohimi i së drejtës për përdorimin e gjuhës shqipe në një procedurë shtetërore si provimi i jurisprudencës dhe relativizimi publik i kësaj të drejte krijon klim përjashtuese dhe përmban elemente të nxitjes së mosdurimit ndërretnik, që është e sankcionuar si vepër penale. Prandaj sot kërkesat tona janë të qarta. Kërkojmë nga Inspektorati për përdorimin e gjuhave që menjëherë të konstatoj shkelje dhe të iniciojë procedura për kundërvajtje ndaj Ministrisë së Drejtësisë dhe personave përgjegjës. Kërkojmë nga Prokuroria Publike që të vlerësojë ekzistencën e elementeve për ndjekje penale, për keqpërdorim të pozitës zyrtare, moskryerjes së detyrës zyrtare dhe nxitje të mosdurimit ndërretnik. Kërkojmë përgjegjësi personale nga Ministri i Drejtësisë për çdo vendim ose mosveprim që pengon zbatimin e ligjit. Ligji është i qartë, zbatimi i tij nuk është opsion, pengimi i tij ka pasoja juridike.